Ish-kancelarja gjermane Angela Merkel, Europa mund të shkatërrohet. Europa mund të shkatërrohet. Është ky parashikimi i zymtë që ka bërë ish-kancelarja gjermane Angela Merkel në prezantimin e librit të saj me kujtime, të titulluar Freedom. Ish-zonja e hekurt ka thënë se shtrëngimi i politikave të migracionit dhe kufijve në nivel kombëtar mund të kërcënojë seriozisht mbijetesën e Bashkimit Evropian, duke komentuar lëvizjet e fundit të Berlinit për të kufizuar fluksin e azilkërkuesve. Nuk besoj se mund ta luftojmë me vendosmëri migracionin e paligjshëm në kufirin gjermano-austriak ose gjermano-polak. Gjithmonë kam qenë në favor të zgjidhjeve europiane, tha Merkel, duke komentuar masat e miratuara së fundmi nga kabineti i kancelarit Friedrich Merz. Masat e reja, të cilat u prezantuan nga ministri i Brendshëm gjerman në fillim të majit, ndalojnë paraqitjen e kërkesave për azil në të gjitha kufijtë tokësorë të Gjermanisë. Kjo është një kthesë e mprehtë nga politika e hapur e vitit 2015, e cila u zbatua më pas nga Merkel. Përjashtime bëhen vetëm për fëmijët, gratë shtatzëna dhe kategoritë e tjera vulnerabël. Merkel vlerësoi se ky vendim vë në pikëpyetje lirinë e lëvizjes brenda BE-së dhe stabilitetin e zonës Schengen, e cila lejon udhëtimin pa viza në shumicën e shteteve anëtare. Nëse kjo praktikë vazhdon, mund të dëshmojë shpërbërjen e Europës, paralajmëroi ish-kancelarja. Politika e dyerve të hapura e Merkelit e vitit 2015 u kritikua ashpër, kur më shumë se 1 milion refugjatë hynë në Gjermani gjatë krizës së emigrantëve. Sot Gjermania mbetet destinacioni kryesor për azilkërkuesit brenda BE-s. Vetëm në vitin 2023 u paraqitën më shumë se 237.000 aplikime, 1/4 e totalit në nivel të Unionit. Kancelari aktual Friedrich Merz premtoi të shtrëngojë kontrollet kufitare gjatë fushatës përpara zgjedhjeve të parakohshme të shkurtit, në një kohë kur Alternativa për Gjermaninë e krahut të djathtë ka parë një rritje të fortë të mbështetjes për politikat e saj anti-imigracion.